Ministri i shëndetësi, Sevenko Filip, në konferencen e sot me përshtyp, tha se e bazuar në studimet e deritanishme, por edhe nga përvojat me epidemi të tjera, se do të ketë val të dytë të virusit, dhe se për këtë institucionet shtetrore po përgatiten. Të gjithë studimet e deri të nishme, por edhe nga përvojat me epidemi tjera, jemi dëshmitar për të dhëna që vinë nga Kina. Tregojnë që virusi me siguri do të kete dhe një val të dytë, ne po përgatitemi për këtë konfort konsultimeve që kemi me shumë shtete edhe me organizatën botrore të shëndetit. Do të nisim investimet të më dha në sistemi shëndetësor dhe do të përforcojmë repartet për përkujdesi intensive në të gjithë vendin, po përgatitemi për valën e rejnë vjesht dhe do të presim më të përgatitur për të mbrojtur shëndetin e qytetarve. Do t'ju ju pa isim të gjithë repartevi intenzive me aparatur moderne me krevat respirator, aparate për rentgen dhe EKG, por edhe gjithë shka qeter, pohoj Filip Ministri i shëndetsisë Venko Filip gjatë konferences për shtyp tha se janë të knaqur nga dinamika e procesit të skriningut dhe nga rezultatet. Dere tani vetëm një person ka dalë pozitiv. A i tha se sot në Komisionin për së mundje është analizuar situata edhe për kundra faktit se ka rritje të numrit. Konstatimi i përbashkët është se epidemia është në në kontrol.